20 vite më i madh, Djoladosi rigjen dashurin pas ndarjes nga bashkëshorti, flet për lidhjen me biznesmenin e njohur. Djoladosi ka rigjetur dashurin pas ndarjes nga bashkëshorti, ishte biznesmeni nga Kosova, Erold Belegu, i cili konfirmoi zërat duke publikuar një Insta story me nutricionisten. Djola ka qenë gjithmonë e komentuar sa i përket jetës së saj private, prandaj kjo lidhje solli diskutime të shumta. Një aspekt për cilin kjo lidhje është komentuar shumë në këto ditë është diferenca në mosh. Erold Belegu është 20 vite më i madh se Djola Dosti, biznesmeni është 57 vjeç, ndërsa Djola 37. Por kjo e fundit në një dedikim romantik për partnerin ka treguar se dashuria nuk njeh mosh. Në mes të përshpëritjeve dhe dritave verbuese, gjetëm njëri tjetrin. Ky udhëtim ka të bëj vetëm me vendin ku kemi qenë, por edhe ku do të shkojmë së bashku. Miqve tan, familjes dhe mbështetjes së pafund nga të gjithë, ju falenderoj për respektin e historisë sonë. Këtu është dashuria e qeshura dhe aventura që na pret, fillim i ri, shkruan nutricionistja.